Mi për të folur më shumë për këto dy çështje, qoftë për skandalin që ka përfshirë Bashkimin Evropian, por edhe për lajmin tjetër të ditës së sotme, pra që Kosova po aplikon për antarësim në Bashkimin Evropian, unë do të kem në lidhje të drejtpërdrejt në këto momente për një intervistë ekspertën e çështjeve ndërkombëtare, zonjën Ilda Zhulali. Zonja Zhulali, përshëndetje, faleminderit që jeni në Euronews Albania. Përshëndetje, Knejsi. Zonja Zhulali, si do ta komentoni ju këtë fakt që duke në fakti pa besua shumë, por që tashmë është bërë realitet. Korupcion, një skandal, korupcion edhe në Parlamentin Europian, në të gjithë kupolën drejtuese të Bashkimit Europian në tërsi, korupcioni ka rritur deri më aty. Në fakt nuk është një lajmë i pa besueshëm dhe nuk është hera e parë që ka të tilla ngjarje në nivel Europian. Ka ngjarje që ka ndodhur dhe më herët, por ajo që është rëndësishme është që ky fenomen është një fenomen që goditet dhe dënohet në nivellet më të larta të Bashkimit Evropian. Ne jemi për vete një vënd që e njohim se çfarë rreziku përbën korupcioni për çdo vend që i thot vetes demokratik dhe që funksionon si pas disa parime dhe vlerave, se si kërcenon ajo politik bërje në të gjitha nivellet, por jemi dhe një vënd që e kemi parë se si disa deklarata të përfajsusve Europian shpesher nga duken të quditshme, të pakuptueshme, dhe nuk arim do të përkthejmë se si përputhen ato me parimet e vetë Bashkimit Evropian, ato parimet të cilat përfajsusit më të lartë të saj i proklamojnë çdo ditë. Kështu që edhe rasti i zëvendës presidentes së Parlamentit Evropian dhe shumë figurave të tjera që janë të përfshirë në këtë skandal, tregon që askush nuk është imun ndaj këtij fenomeni. Kjo është e para. E dyta, tregon që Bashkimi Evropian ka në fakt disa kohë që e ka identifikuar këtë si problem, madje ka ngritur dhe struktura të posaçme për ta goditur atë. Tashmë BE-ja ka një prokuror të posaçëm në nivel europian për të trajtuar të gjitha akuzat për korrupsion dhe për t'i goditur ato. Pra për të mos lënë asnjë institucion të vetin apo përfaqësues të vetin të pandëshkuar. Qartë. Për t'i jetuar deri në fund dhe për t'i shpëtuar fytyrën vetes, por për të shpëtuar edhe institucionet europiane nga çdo lloj minimi që u bëhet atyre nga individ të tillë. Si duhet të ndihen vendet e Ballkanit Perëndimor në rastin konkret, të cilat janë aspirante për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, ku vazhdimisht u kërkohet që të luftojnë korrupsionin dhe tashmë korrupsioni gjendet aty? Korrupsioni nuk ka lindur në Ballkanin Perëndimor. Korrupsioni është një fenomen që ndodh kudo. Ndodh edhe në vendet më të përparuara të botës. Ndodhë edhe Bashkimin Evropian, e rëndësishme është që në korrupsioni dhe krimit organizuar, të pak në këto fjalësh e kemi dëgjuar për vite e vite me radhë. Pa tjetër. Pa tjetër, dhe do të vazhdoj që të na kërkohet kjo gjë, dhe në fakt dhe ne duhet t'ja kërkojmë vetes këtë gjë, e rëndësishme është që ky fenomen të luftohet, pra që ti të kesh struktura që ta luftojnë, që të mos ketë pandëshkueshmëri, por mbi të gjitha që të ketë vullnet politik për të shkuar kësaj përpjekje deri në fund. Kështu që ndryshe nga Shqipëria, ku korrupsioni mbetet një problem i gjithë përhapur, i shtrirë në gjitha nivellet e qeverisjes dhe ku nuk ndodh asgjë, në Bashkimin Evropian ka një reagim dhe ky reagim është jo vetëm ligjor, siç e kemi parë, por është edhe institucional, ka edhe një tërheqje ose një reagim të gjithë Parlamentit Evropian, zonja e cila ndodhet në akuzë vendës presidentja e Bashkimit Evropian, tashmë është përjashtuar nga ky post, është përjashtuar dhe nga Parlamenti Evropian, kështu që janë bërë të gjitha hapat institucional dhe politik të nevojshëm për ta distancuar institucionet e BE-s nga këta individ që njollosin punën e institucioneve. Se sigurisht ne nuk mund të themi që gjithë Parlamenti Evropian është i korruptuar. Ama ata persona që identifikohen dhe kapen në korrupsion marrin dënimin e merituar dhe nuk kanë asnjë lloj mbrojtje politike apo ligjore. Mirë, do të flisim tani së bashku, sikurse anonçova edhe në nisje të kësaj interviste zonja Zhulali, dhe për një tjetër lajm që është konsideruar historik dhe që ka të bëjë me kërkesën për aplikim nga ana e Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian. Si ju duket
koha që ka zgjedhur qeveria e Kosovës për të bërë kërkesën për aplikim tani, duke patru parasysh situatën e tensionuar në veri të Mitrovicës? Kjo është koha më e mirë për Kosovën për ta bërë këtë hap për para. Për para disa kohësh, Kosova aplikoi për antarësim në Këshillin e Europës dhe tashmë po nënshtrohet gjithë procedurës së nevojshme për ta arritur me sukses këtë mision. Kosova i është nënshtruar prej disa kohësh procesit të liberalizimit vizave, për cilin duhet ishte marrë një vendim pozitiv nga Bashkimi Evropian, por që vazhdon të shtyhet në mënyrë të pamerituar. Mirë po, ne jemi në një moment kyç për rajonin, për Europën gjithashtu, që është që lidhet me luftën në Ukrainë dhe me vizionin e qartë që duhet kenë të gjitha vendet e rajonit ton për qënë pjesë Europës ose jo. Me këtë kërkesë për antarësim Bashkimin Evropian, Kosova e përsëri dhe një herë vendos mërinë e saj për t'u bashkuar familjes europiane, për të ndjekur një qasje politike pro-europiane, pro-euroatlantike, gjatë i procesit do të tregoj gjithashtu edhe përkushtimin se sa seriozisht e ka që ti përqafoj dhe vlerat dhe detyrimet që përmban ky proces. Gjithashtu është i rëndësishëm ky moment për Kosovën edhe sepse vendos një kontrast shumë të madh me saj dhe Serbis. Një vënd i cili shfaqet me një dyftyrësi të hapur, ku njërën e mban nga Bashkimi Evropian dhe tjetën nga Rusia, një vënd i cili nuk zbaton sankcionet e Bashkimit Evropian ndaj Rusis, një vënd i cili po provokon paqen dhe stabilitetin në rajon në mënyrë të përsëritur, që gjenë çfarë do lloj justifikimi dhe alibije për të krijuar incidente dhe pasoja në jetët e qytetarëve në radhë parë, por edhe për të mbajtur të gjallë prezencën e Rusis në rajon përmes formave të ndryshme. Dhe ndryshe nga kërkesa e Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian, ne kemi sot Hollandën, një vend i Bashkimit Evropian, i cila ka miratuar një rezolut në parlamentin e saj, ku i kërkon BE-s që të pezulloj regjimin e vizave me Serbin, përsa ko Serbia nuk ndjek një politik të jashtme dhe të sigurisë në përputhje me linjën e BE-s, dhe në rast se Serbia përsëri nuk reflekton, Hollanda ka kërkuar që të shkojë më tej me pezullimin e gjithë procesit të antarësimit me Serbinë. Kështu që vendosja e këtij kontrastit qartë është shumë e rëndësishme dhe unë mendoj që të tre krerët e shtetit të Kosovës kanë bërë lëvizjen e duhur politike, por edhe më tepër pjeket që Kosova ka bërë ndër vite për të vendosur shtetin ligjor, për të vendosur demokracinë, janë për të përshëndetur. Kosova ka zgjedhje shembullore. Kosova ka bërë përparim domethënës dhe në të gjitha raportet ndërkombëtare shënon gjithmonë e më mirë në të gjithë treguesit e demokracisë dhe sundimit ligjit, pavarësisht se është shteti më i ri në rajon dhe ka institucionet më të reja në rajon. Por ato institucione janë gjithmonë më funksionale. Në fakt, kështu që le të urojmë që ky proces të vazhdojë me sukses përpara, por njëkohësisht unë do të uroja që kjo mundësi që Kosova ka përpara të shfrytëzohet po ashtu edhe nga 5 vendet anëtare të Bashkimit Evropian që ende nuk e kanë njohur Kosovën, që të bëjnë përparim në këtë drejtim. Gjithsesi, fakti që këto 5 vende që nuk e kanë njohur ende Kosovën dhe fakti që Kosova ende nuk është as anëtare organizatës së Kombeve të Bashkuara, sa do ta vështirësoj më tej këtë proces? Sigurisht që është një proces shumë i gjatë, zonja Zhulali, dhe ne kemi këtu rastin e Shqipërisë apo të vendeve të tjera të Ballkanit perëndimor, qoftë edhe tek Turqia, që tregon pra që është shumë i gjatë procesi derisa një vend nga momenti i kërkesës për antarësim deri kur të antarësohet. Por si e shihni rrugën e Kosovës, duke patur parasysh dhe këto pengesa, le të themi, që ka Kosova? Nga të gjithë vendet e Ballkanit perëndimor, të cilat deri tani kanë mbetur në këtë stat ku janë për shkak të problemeve që kanë patur, ne për shkak të problemeve me demokracinë dhe sundimin e ligjit, vendet e tjera për shkak të tjera të ndryshme. Kosova është i vetmi vend i cili nuk ka përparuar më tej, vetëm për faktin se nuk njihet ende nga 5 vende anëtare të Bashkimit Evropian. Megjithatë, unë mendoj se ne sot jemi në një moment të ri politik, dhe ndërgjegjësimi evropian është i ndryshëm për të kuptuar se nga i buron rreziku. Kosova është shteti pavarur, nuk është një burim rreziku për Europën, përkundrazi, është një burim stabiliteti
për Europën. Është një burim stabiliteti për rajonin radhëtar, por edhe për Europën gjithashtu. Nuk ka asgjë që ndodhë në Kosovë apo në politikën që ndjek Kosova që të kërcënoj sigurinë e rajonit apo të bashkimit Europian. Unë besoj se ky moment do t'i bëjt të vëndet të reflektojnë bi politikën e tyre të brëndshme për mënyrën se si e shikojnë Kosovën dhe për të zhdukur çdo lloj paralele të ngjashme që ato heqin mes Kosovës dhe historive të tyre të brëndshme. Lëvizja më e fundit e Kosovës, pra që është kërkesa për antarësimin në Bashkimin Evropian, duke patur parasysh dhe situatën në veri, çfarë pasoja shumë mund të ketë? Ky është një moment shumë delikat, ne besoj shumë njerëz e kanë komentuar gjatë gjithë këtyre ditëve, situata lexohet qartë që Serbia do të përpiqet të përdorë çdo lloj justifikimi dhe alibije duke nisur me targat dhe çdo gjë tjetër, me tërheqjen nga institucionet, bojkotimin e institucioneve të Kosovës, me vendosjen e sundimit ligjit që Kosova po përpiqet të bëjë në territorin e saj, pra duke kontrolluar të gjithë territorin e saj, për të mos lejuar që dialogu që po zhvillohet në Bruxelles të përparoj. Dhe që ky dialog të mos fokusohet mbi parimet kryesore dhe fokusin kryesor që ai duhet ketë, pra që të arrijë një marrëveshje finale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Serbia po përpiqet që këtë dialog ta zhvendosë në çështje dytësore, tretësore e kështu me radhë. Unë besoj që klasa politike kosovare do të tregoj pjekurinë e duhur për ta tejkaluar këtë moment pa rënë pre e provokimeve të Serbisë. Ajo, mendoj unë, duhet të mbetet të fokusuar tek qëllimi kryesor, i cili është përparimi në dialog me Beogradin, duke i qëndruar parimeve kryesore të cilat ajo i ka përqafuar tashmë. Këto parime janë të shprehura në paketën Ahtisari, të cilën Kosova e ka njohur në mënyrë të njëanshme, por dhe e ka shkrirë në të drejtën e saj të brendshme në kushtetutën e Kosovës dhe të gjitha ligjet që ajo ka miratuar deri tani. Kështu që diskutimin mbi këto shina, mendoj unë e bën rrugën e saj më të lehtë për të ecur përpara, por e rëndësishme është të mos zhvendoset fokusi e para dhe e dyta që të mos bjet pre e asnjë lloj provokimi. Kështu që shpresoj që edhe kryeministri Albin Kurti të arritë të krijojë unitetin e nevojshëm brenda Kosovës, sepse Kosova në këtë dialog përfaqësohet si tërësi, si e gjithë klasa politike dhe i gjithë populli kosovar, sot janë të interesuar që kjo gjë të shkojë drejt një zgjidhje përfundimtare që i shërben qytetarëve, sepse Kosova është një shtet i pavarur dhe kjo është e pakthyeshme. Ajo që është e rëndësishme është që jeta për qytetarët e Kosovës, përfshirë ata që jetojnë në veri, të jetë normale dhe këta të kenë atë mirëqenien e merituar si të gjithë të tjerët. Sonja Zhulali, ju falenderoj shumë për intervistën që nda atë opinionet tuaja me ne. Faleminderit.